dhe mojë të bërë. Edhe ditë, edhe natë, bukën u shkimin me te tu asilë. Ndimon vetën, ndëron familjen, dhe është shambulli mirë, shkesë sot në dorë, dheri në polanë, se shpinën e dorës hanesën me dhamë, e mbuloj e me roba njëri me shkretë, po që edhe sot i ty, të dhe të mbuloj për njëri, për zemër sëmorit, për e godhe i shuri, po se në basë një ditë, sëmorës që edhe ti, e atyre kjo vuaj, gëzimin jepi peshqesh, dhe ke për parë që ti mëj lumë tër do t'jesh. E me kjenë se ti nuk brellë si lypës në përdyër. Falenderoj e Zotin, po, edhe nevojtarët, mosin zirë zemë thyër. Ju falenderoj.